Atër ka qenë një ftesë prej organizatorëve, me që tradicionalisht në ditën ndërkombëtare të gruas jam aktive në gjitha aktivitetet cilat organizohen. Konsideroj që është një formë e re që përmes ciklizmit ne shënojmë një ditë caktuar, dhe që ka ende shumë nevojë që të avokohet për barazin dhe në kuadër të kësaj unë edhe këtë aktivitet të marakli ciklistave shoh që duhet të kontribuojë shëndetit të gruas, barazisë së saj, por edhe të një sporti që nuk është shumë i njohur veçanërisht për gratë dhe inkurajoj gratë dhe vajzat që të merren edhe më shumë me sport dhe ta ruajnë shëndetin e tyre, po ashtu dua që kjo ditë të jetë ditë ku ne flasim hapur për problemet e grave dhe vajzave, të cilat natyrisht nuk janë të pakta në Kosovë. Gjatë jeta gjithve, aty në që përna ndjekën, unë jam Driada prej Maraklit Bicikla. Unë jam Dënika Pashtë prej Maraklit Bicikla. Edhe që të event e këna bu për ndirë të fesës gruës të të marshe, të është që loj marshe, edhe i këna aftu krejta gratë, ka më konë dhe më thonë vishë me gjinim femrore, këna me marshu prej stivenit të shqeqë të zaj paziti, diri të rethi flamurit, ma ndaj këna më këthy në këtë njëtën rrugë, do më thonë është një rrugë shkurt edhe letë për filesarët. Arsia pse i kemi bo këtë organizim është për me vetë disu femnat ma shumë rrëth qiklizmit, me u marë ma te për me qiklizm, se ka do më thonë vishë benefite prej saj, dhe normalisht edhe knaqët njeri normal me bicikl, si gjithë.